Ish ministre Lindita Nikolla dhe deputetja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Kedi Mehmetaj janë përplasur plot 4 herë në rrjetet sociale për reformën në arsim. Mehmetaj akuzoi qeverinë se reforma në arsim është hartuar mbi baza klienteliste. Në Facebook Nikolla shprehet se kur realizoi reforma LSI qëndronte në Jalë. Ku ishit kur ju ftuam për të prezantuar dokumentin e dytë të reformës? Pra pas kush? Po kur ftuam të gjithë komisionin arsimit për të diskutuar me detaje draft ligjin me komisionin e reformës, sërish në Jalë? Ish ministri e këshillon që të mos përhap panik tek maturantët por të bëj thirrje për ndëshkime për ata që kërkojnë voto në këmbim të tezës së maturës. Nuk meritojnë votat kështu, ndaj të presë të dalësh e të bësh thirrje që të ndëshkohet kushdo që mashtron maturantët, duke ju ofruar tezën imagjinare në këmbim të kartës së identitetit. Në një reagim të menjëhershëm, Mehmetaj sqaroi se ajo ka folur gjithmonë për problematikat e reformës dhe paralajmëron një komision hetimor për fshirje të mungesave në këmbim të votës. Më mirë se unë e dini që asnjëri prej nesh në LSI nuk mund të premtoj teza apo nota provimesh, pasi ky është një proces që e kontrolloni vetëm ju të Partisë Socialiste. Sikundër po ju paralajmëroj se do të kërkojmë ngritjen e një komisioni hetimor për të gjithë rastet e drejtuesve të gjimnazeve të Tiranës, apo edhe qyteteve të tjera që premtojnë fshirjen e mungesave në këmbim të votës për partinë tuaj. Përplasja ka degraduar në raporte personale ku në reagimin e fundit Nikolla i drejtohet Mehmetaj duke thënë se ajo është shumë larg të edukuarit në raport me të vërtetën. Në një përgjigje flak për flak përmes batutave, Kedi shkruan: "E dashur Lindita, mos e humbni qetësinë. Mosha nuk ju e lejon këtë lloj diskutimi me mua. Me përgjigjen tuaj kuptova se kur humbet argumenti, përgjigja kthehet në arrogante dhe përfundimi bëhet qesharak. Prandaj na duhen të rinjtë në politikë për të larguar një herë mirë kështu politikanësh të papërgjeshëm që vetëm respekt dhe dashamirësi nuk kanë për Shqipërinë.